Kreu i grupit parlamentar të Partisë Demokratike, Edi Paloka, ka reaguar më njëherë pas deklaratës së Sajmir Tahirit. Ai thotë se përgjigjja e prokurorisë Katanias ndaj tij është e njëjta që ka marrë edhe Elvis Roshi dhe të tjerë. Për kreun e grupit demokrat, përgjigjja nga Italia nuk do të thotë asgjë. Kreu grupit parlamentar të Partisë Demokratike, Edi Paloka, ka reaguar më njëherë pas deklaratës së Sajmir Tahirit. Ai thotë se përgjigjja e prokurorisë së Katanias ndaj tij është e njëjta që ka marrë dhe Elvis Roshi dhe të tjerë. Për kreun e grupit demokrat, përgjigjja nga Italia nuk do të thotë asgjë. Por shumë shpejt, shqiptarët do të marrin më shumë se këto përgjigje, pavarësisht ka apo jo Vullnet Rama ta bëjë një gjë të tillë. Nga këto letra që potun Tahiri, morën edhe Roshi i Kavajës dhe një pjesë të inkriminuarve të tjerë të Ramës, madje edhe kur kishin qenë të dënuar e jo thjesht të hetuar. Ky Tahir Abilaj duhet të pyesë Ramën se kështu si harohet dhe publiku. Pse e largohen nga ministër? Pse megjithse ishte ministri më i suksesshëm dhe me gjithë suksesin në zgjedhje nuk e vuri më në listën e ministrave? Pse e përjashtoi nga grupi parlamentar? Rama di ndonjë gjë më shumë apo nuk di asgjë për këtë çështje? Shumë shpejt shqiptarët do të marrin më shumë se këto përgjigje, pavarësisht ka apo jo Vullnet Rama të bëjë një gjë të tillë, ka përfunduar statusi i Edi Palokës.